Shqipëria shënoi rënje në kategoritë e shoqërisë civile dhe medias së pavarur. Në një shkallë vlerësimi nga 1 deri në 7 pikë, ku 1 është niveli më i ulët i demokracisë dhe 7 më i larti, Shqipëria nga 3.82 pikë që kishte një vit më herët, këtë radh kishte 3.75. Niveli i demokracisë në Shqipëri është në të njëjtat nivele që Shqipëria ka pasur në vitin 2013 sipas të njëjtit raport Freedom House. Vlerësimi për shoqërinë civile ra nga 5 në 4.75 pikë. Ulja e notës i detyrohet një sër akteve të cilat kanë kufizuar hapësirën në cilën operon shoqëria civile, hapësirën e aksionit shoqërisë civile me një sër kufizime sa i përket të drejtës tubimit, madje edhe të drejtës për shprehje. Më konkretisht, rënja i atribuohet dhunës mes protestuesve dhe forcave të rendit në maj, gjatë acarimeve për shembje në teatrit kombëtar dhe vrasjes së të riut Klodian Rasha nga forcat e policisë për shkak të thyerjes së kufizimeve të Covidit. Vlerësimi për gjendjen e pavarësisë së medias ra nga 3.75 në 3.50. Në këtë drejtim ka pasur përkeqësim dhe zhvillime negative. Me sa duket vitin që shkoi, këto zhvillime të ndikuara ndër të tjera edhe nga pandemia, edhe nga kufizime të tjera, por edhe nga hyrja në fuqi pjesërisht e paketës antishpifje, njërit prej dy ligjeve i cili u fut hyri në fuqi, pavarësisht se nuk është materializuar konkretisht. Zoti Vurmë shton se ka pasur edhe raste që gazetarët janë proceduar edhe penalisht mbi baza të përhapjes së panikut. Përveç rënjes në kategoritë e qeverisjes demokratike dhe procesit zgjedhor, dy treguesit me vlerësimin më të ulët janë korrupsioni dhe pavarësia gjyqësorit, respektivisht 3.25 dhe 2.75 pikë, i njëjti nivel si një vit më herët. Raporti vënë në dukje situatën e acaruar politike, korrupsionin dhe presionin e bizneseve ndaj qeverisë si probleme të vazhdueshme. Po ashtu në raport thuhet se presidenti Ilir Meta u bë më aktiv politikisht në vitin 2020 dhe se veprimet e tij ishin të pazakonta për krehun e shtetit, i cili përfaqëson me kushtetut unitetin e njerëzve. Në zhvillimet pozitive, Freedom House vlerëson hapa drejt reformës në drejtësi, megjithëse thotë se ishin të ngadalta. Publikimi i raportit përkon në një kohë kur është bërë qartë që Partia Socialiste do të qeverisë edhe për një mandat tjetër. Unë do të bëja thirrje për të gjithë aktorët politik, por jo vetëm politik, edhe aktorët të tjerë të shoqërisë shqiptare që ta lexojnë me vëmendje këtë raport, pasi është një këmban alarmi, është vërtet një këmban alarmi për rreziqet që paraqesin disa zhvillime në disa fusha të raportit për demokracinë në Shqipëri, po aq sa edhe për ofertën e Shqipërisë për t'u antarësuar në BE dhe proceset të tjera reformuese. Është një moment, thot Zoti Vurmë, që Shqipëria mund ta shfrytëzoj në maksimum, duke u futur në një cikël normal politik me pjesëmarrjen e opozitës. Duke folur më në përgjithësi për rajonin, në raport thuhet se një histori suksesi është veçanërisht e nevojshme në Ballkan, ku përparimet demokratike janë smrapsur në shumicën e vendeve. Për Zyrin e Amerikës, Keida Kostreci, Washington.